Më duke shumë që sharake, kur thoshin njerëzit që këta e kanë lënë me fjalë jashtë. Ky muhabeti i bregëve të parë. Po, u lidh me mbathjet, u lidh me skeqin. Apo jo? Po, ato e kanë lidhur. Po, shiko, ma than dhe brënda, unë në fakt se mbaja mend fare atë skeqin. Në fakt se ishte para 6 vjetëve tani, e kupton ti? Sa skeqe bën ti e ke bërë? Unë këte person e kam parë 2 herë në jetën time. Pra, njerë ku kam qenë unë vit parë, ajo në vit 4-të, në Akademi të Arteve në vitin 2000-2001, dhe herën e dytë, kur ka qenë tek taj skeqi që është transmituar, i cili rastësish paska pas të bëjt me mbathje. Dhe asë njërë tjetër, pra nuk ka qenë në grupin tim shoqëror që të ulemi të pim kafet, bisedojmë, qoftë për të adhe, nuk ka qenë në këtë. Ajo ka qenë dhe ja shtetit, unë kam jetuar këtu, kështu që s'kemi patur ndo njëherë këto, po them, këto lidhje, si që kam pas me aktor tjerë dhe me kolekt tjerë. Dhe krejtë rastësisht, debati i parë i shtëpisë së Big Brother, ever, është debati mes meje dhe Eglës për këtë çështje. Unë nuk e di ajo e ka bërë Kastile, ose unë nuk e kam bërë Kastile. Po nuk besoj që ta këtë bërë, se nuk besoj që të këtë shku deri atje, sa të mbaj mend një skeç të para 6 vitesh, apo ta përdori atë për të futur në debat me mu, nuk e besoj këtë. Nuk kam patur asnjë lloj aleance me Eglën, nuk kam patur asnjë lloj marrëveshje me Eglën, dhe jam komentuar shpesh edhe në primet e Bigut, e kam sqaru, por edhe primet e Bigut, pastaj edhe brenda shtëpisë, banorët e tjerë, fillun duke, jo duke mos e artikulu më, po i ndryshun drejtimin artikulimit. Pra than, nga një aleancë dhe një marrëveshje, në një marrëveshje për të mbajt njëri tjetëri në loj këtu. Tani, qose është kjo i bi që kam pas marrëveshje, pas kam pas marrëveshje, jo vetë me Eglën, po pas kam pas marrëveshje dhe me Romeon, edhe me Hedin, dhe me Meritoni, dhe me gjithë të që kam pas debate, i bi që të kemi pas marrëveshje, por nuk funksionon kështu. Sepse nuk, me vërtej kam qenë kalkuluse dhe i kam pa gjera shumë për parë, po jo të eri këtu. Ti mendoja, para se të hyja, njerëzit, unë mund t'jem një nga të vetmit, besoj, që nuk kam as hulumtuar në Instagramet e tyre para se të futesha. A, ta di se këtë se besoj. Jo, 100% besoj.